Me mesaje, edhe gjithmonë tu më shef mbrapa qikave. Jem shef mas olmës, jem shef mas olmës, jem shef mas olmës, jem shef mas edhe, tash mas të dure, tash që po, që fjallë të mija? Kur e marrë dhe në kitë shpi? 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 E kemi pas më abetin e njëjt me gjithë banorët. Edhe kum nejt me ty njëherë, edhe se një parë që ma ke bo, se une kom shosni. Kom kriju shosni, shosnia është gjithçka, shosnia është mbi gjithë. Unë kum bash shosni. Jo më largu, hajde thash muhabetin e dytë lumi kam ful diçka më shumë. Se unë kum bash shosni më na shtëpis. Shosnia jon është sigure, shosnia jon është si thubrat e Skënderbejt, shosnia jon. Hajde muhabetin e tretë, shosnia. Domthon, çdo muhabet që e kum bën me lumin. Dy javë para, tre javë para ti më ke ful për shosnin. Bam video aty, dul që u prish shosnia. Domthon ti arritshmërinë më të madhe brenda asaj shosnia. E ki pas shosnia. Shushku, ku tha dini që jetu e rrej, dini produksionin edhe në publik gjëra atje që jeni prish edhe ditën e fundit primit, e gose këta po për lot. Un jam kon gjendje. Un jam për lojë kishë po bën aty. Un jam kon gjendje me çik vetën këtë edhe si me bën shosnin tani. U largua ajo edhe kur e peti rrethin që tu ngushtu rrethin kamera mojt. Shqipja pak ta qeli rrugën, të murë 2-3 me vete, dhe ti kapja kope shiftin qikës, edhe tash ti po e shuni komplet rrëtarë, që s'po da shef me shti, po tash jam të ufojnë për gjithë. Edhe tash ti ke morë qiftin, ka me qaj, baba ka një dull, edhe tash ti je ves me qiftin. Erda me ta drejtu pak, mas pari, na me Shqipën kërna nejt, edhe kur u kon Albi këto. Nën dy mas para një ave u konë qajo muabet. Po po, jo, para një ave u konë qajo e dije. Edhe lumi, s'ka dash me qitë Albi në kesh, se Albi vetë u ka largu. Ti e ki vetë ke thonë hajde fol me burra? A këmë thonë ty e hajde fol me burra? Unë e ma herët jadha shikës një fjallë, qa e thash në prajmë, qa e thash në prajmë, i thash nuk e di kader a e pe, nuk e di dash kader a e pe që t'livdova prajmë, do me morë, e murë për kesh, jo, guzovë di pëjtje me morë ndryshe, jo, A pëshe që si tu i ditë mirë sene, që t'ka kalzo a i kjo e a i kjo, më shko, hajde diskutonë, sy me neve, e jo me shku në për donat rëfimit, me fun, me së donat rëfimit, se s'mun është ti me përbalu mu balan faqu me një njëri, sy me sy, që s'ki takat. Po, s'ki takat. Fal. E kam bu dhume rëfimit, ku shko njëri me fun dhume rëfimit, si kur me shku në polici. Ajo del aty, i gjizur. Po, normal, kjo është me full mbropa shpina, si s'keni, po s'mune mi akon dikuj. Se mbropa shpina është ti, po, oke, po pëse s'ti si vjen me ma thonë sy që është që të është. Obligative është shumë e vërtet, po ju zdini, me qata drona ma kiftu. Me qata drona ma kiftu. Me qata drona ma kiftu. Po që tjetë të zdini. Qashtë në zdozi, po e vjen ljumit. Qëfar me sotë, garant vjen që i kanë shumë bërë me te, është... Edhe diçka e ki haru, se Albi u ka largu pineve, jo ljumë bërë dhe ose ka... Po dhe se ja keni pru, po ja keni pru punën që i gësë dhe... Në qëfëse unë e sunu i vetë, a i keni bërë i punën e jo që e të bërë... Ju bërë dhe, unë më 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 bërë dhe, unë Me di e di, ajo është veç vullën, kur fletë, nuk e pas nga po. Kur umë thu mua, edhe gjysë o kënë keç kuptime, na e kena sharu e kena spjegu. Po, pëse? Na ju kena besu krejt. Qajna të po. Se si qutë më në krejt, qa ditë me pojnë, që të ashtë më në kështë të shkojbe. Se ju fa, me kënë kumë ljujt. Me kënë kumë ljujt. Me kënë kumë ljujt. Me kënë kumë ljujt. Po, që tonë sa tash dje, keni përvu mu i afru arbës me ljujt me tonë. Që ka përmon, tash me Shqipë. Hajde se e ti akuzu Blerandu, e ti akuzu Blerandu që ti kre të botit. E, jo, jo, i ki thonë Blerandu së të mëj me full, e ki thonë Blerandu së të mëj me full, 10 minuta se ik. Gjysur e kesh. Hajde vloja. Gjysur e kesh. A, po dhënë që 30 minuta u kry. U kry. Vimti e vërtit. U kry, a, po, po, hajde. O, prej kurit ju marë, një fjallë që ja ki thonë, një fjallë që ja ki thonë, se të lërguna, mos të tëtë, jam pak i vafë, mos të tëtë, ti e futbolist. Qështë që është Hajde, hajde, do me thonë edhe proma mselet dhe bote, edhe sot veta a je i aftë, a je në gjendje, a pundi është mirë me fullë.
A pe, ai kryte? Ai kryte? Ik lëmbard. A të folje tash ti? Ik lëmbard. Sa të spodohen. Ik lëmbard. Ik lëmbard. Lëmbard. A po më thua me ik apo ik? Ik. Jo, sa të spodohen. Është diçka tjetër kur ik ky çdo 2 minutë edhe kthehet tapet. A, bra, a, okay. Jeni të diçka tjetër. Jeni të më fort pas se ne. 30 minuta ke shumë 5 dëgjova. Kur të folë pak më fort. Kur të folë ai ik 5 minuta, 5 metë ke shëndru. Bravo. Ai fitove apo? 15 minuta arrite. Qëndrova më shumë. Ilirana, s'jam të fol me ty, please. Please lutna. Faleminderit. Jam të fol me ty. Jas në re nga skorpion. Çet fal, çet. Okej, si po të thon, an fal. Ilirana, më na me Juva pet na fol. A bën me ditë? Na shtat të ngoj. Jas, po të fol. Po po sinqerisht se 5 herë ke thosë të smirna me Juva pet fol. O, ju jeni ata që mirni me neve. Kush e përmeni emni? Kush e përmeni? As nuk përmeni ty. Ju e veta. Nuk jena drejt me fol me Juve prej lumit, apo po. Ju keni çfarë? Lëndot nëse ta kthej, mund të vesh me burrin tënd. Sa i thot me gras bën me fol. Fol me atë. Kur të merresh vesh me atë. Apo shef, apo shef, apo shef, apo shef pa fytyrë je ti tu. Zban me fol me gra. Po vjen marre, marre, marre. Ej, ça të shkon ajo, ça të shkon marre që po të vjen çe në kapuçin. Kapuçin e rrotë po të vjen marre. Ajo është fjala jote. Marre, kur i thon vjot, drani fjalë, kur ju kanë me bra, edhe fol me burra, na po vim volim me ty. Apo me çfarë maçi? Po si po për të ndonta kthej një tjetër moment. Po problem me ful. Ta jo më të me ful, po thos po të vëmë. Jo se ike, për me dosh me ful si çe ik. Po mos tani nuk ishe ik. Nuk ishe ik. Ti ke sa çe ik, po do me ful çe tash. Ne në vesh me Lombardin. Kur ti thot Lombardin fal fikave nonave, çater unë ful edhe me ty kader. A për çfarë ke plot? Për të letovsh. Hajde. Hey. Qa që më qipa ftyr jene, që ishin drani t'jojt. Po pëndo, hey, bravo. Po pa ftyr. Po pa ftyr është ka për, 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 për muen në qa që ishin drani t'jojt. Drani t'jojt. Po pëndu si. Edhe tash, mas nga 4 ditve, ti thu, se pi përmeni edhe 4 ditve që kome pëndu. Sa shën bu djali mirë, se su i thëjshë, mos pi përmeni para 3 ditve. Une e marë përgjithsien, shakë më qërë kështë limit. Edhe sështë pira por që kome pëndu. Edhe e marë përgjithsien. E marë përgjithsien. A më në qëpë se jo, provoni, më mindru fjallë, mi thonë, zbanë e pojnë me gro, para me nëj, hej, a jenë, a jenë tokë të botës, a jo. Ty i ke thonë që atë një më kënë, lëranë do bëllë me gro, se i sulmon grotë, se i sulmon grotë, a do me thonë që fëlloj, hej, oj, oti një, oj, a je mërë men, a kuptën diqka? Ajde me burra ka dalje, a kuptën diqka? A kuptën diqka? Unë të kom gu, mëre, s'kom reagu që aty, një orë kine debatu. Por një orë kine debatu i kom gu. S'mona me të gu për që të sanë, qa do që të tush, se nuk tarë shvetot. Ty tarë shvetot që të sanë, nëse mërë të gjithësi dhe tu. Po se të gu astyje, pro, s'du me të gu astyje, pro, s'du me të gu astyje, pro, s'du me të gu astyje, pro. E, a është një dalim me thonë që mos i sulmo gratë, e mos ose mos fol me gro. Paramenoje, shaj të dish me thonë. Paramenoje. Që kjo që i të dish më qitë keq. Pa ftyrë. Jo doj me ti keq. Po i të dosh më qitë keq. Unë e kom thonë, mos i sulmo grot. Jo mos fol me gro. Jo, hajde fol me burra këtu. Hajde fol me burra. Hajde fol me burra. Je dol vet keq. Fjallën, me andryshoni, se ju s'keni na i loj tjetër, veç me andryshu fjallën njerëzve. Edhe më ngërë bukë si gjoja. Edhe më ngërë, kader, një me furt, po, fix, qa, jëmë të të cilmu për mes lëmbardit. Po, normal, se s'keni guxim me furt. Jëmë të cilmu për mes lëmbardit. Edhe një jave gjys, dy jave i keni, si keni. Falem dirit, kapiten. U kry. A, ta më në finale, edhe dy javë ditë në finale, e atje balafasionit direkt. Fundi i autobusit, ata që rrugë me kariga, kështu? Sa atje s'po besoj që e ki gaderin, kështu që him. Ja, më stanin, edhe atë, nështë a i ki shipë, një është ma i fort. Atë me shipë, një është ma i fort. Se e kini morë edhe parimet e shipës me javdredhu fjallët, gabime më s'pe pranu. E, i paftyrë thë, i paftyrë thë, e, kapitano, Allegro, grande, Lombardi, djali i shpisë, që i respektojnë qikat e nonat, që është djali maj respektushëm, shpitha i pak ty. Po, djali maj respektushëm, ma. Maj mirë. Se po të vjeni note, kam zëmë se po të vjeni note. Pranojt se djali. Se po të vjeni note, kam zëmë pranojt se po të vjeni note. Qyre, se së po të kalzej, po për që po të vjeni note, po. Se po të vjeni note, po Lombardit. Apo nësë me të kalzu pëse. Si ti, që kjo mirë doni, kam në minu, veç pëse se akum dhonë rastin më njoftë me mu. Më pjesh, që kjo është mirdoni me ditën e parë, kartë e one. Si i di që, hajde tha, kam të më jetën të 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 të